Përshëndetje të gjithëve, uroj t'jeni mirë. Sot do kemi review këtë Volkswagen Passat CC të 2010-s. Do shohim nga jashtë, pastaj nga mrena dhe do marrim edhe për i xhiro. Ky këtu është i bardhë, është Passat CC-ja i erit, cilin e falenderoj. Goxha i bukur si pamje. Ka këtë bishtin mrapa këtu të bagazhi, është ekstra, e kanë vu vetë, nuk është i fabrikës. Ky është version i importuar nga Korea, edhe të shohim edhe te pjesa ku do filmojmë mrena, është me shumë opsione. Unë se di çfarë mund t'i mungoje, po ndër versionet me më shumë opsione që kam parë ndonjëherë. Si shasi, CC-ja është i bazuar te Passati, po është më i gjatë, më i gjon edhe më i ulët, kështu që ngjan më bukur si pamje. Tani do shohim edhe motorin, të hapim kofën. Ky këtu është 2000 i naftë, që mund t'jetë ndër motorat edhe më të përhap, 2000 TDI. Ky version është me 170 kuë fuqi, 350 Nm/m mos gaboj, po ka edhe me 140 kuë fuqi. Pastaj më vonë ka pas edhe pak më të fuqishëm nga ato 2000 naftë, janë bën 177 edhe 184, 85, po është versionet facelift. Si motor është i fortë, shumë i përhap në gjitha makinat Volkswagen, Audi, Skoda, Seat, motor shumë i përhap. Përgjithsisht jo problematik, edhe me potencial i fuqishëm është si motor. Ka pastaj edhe 1.4 benzin, 1.8 benzin, 2 benzin, edhe 3.6 vërë benzin për këto modelet Passat CC-s, po 2000 naftë më i përhapmi. Tash do shohim dhe mrena, shohim sediljen, e ka komplet elektrike, e ka me memorie të pjesën lart, me lumbar support, edhe ka edhe me ngroje dhe ftoje, që është nuk parashef përgjithësi, domos për Volkswagen, po kjo është më fully i mundshëm për këto lloj sediljesh, kanë ato butonat për ta bagazhin. Kjo i ka këto dyert pa hekur lart, frameless, siç i ka CLS-ja, A7, A5 kupeja. Tash nga mrena është crosscode i ngjashëm me Passatin normal, edhe timonin e ka, nga që kjo është automatike DSG, ka këto të marrësh plus minus mrapa. Ka edhe këtë pjesën navigatorit, që kjo e ka dvu me aftermarket kështu vetë. Tu nëse shohim të këto butonat, nuk ka asnjërin bosh, është ESP-ja, auto hold, është sensor të parkimit, edhe kamera DSG që ka të shkujtme dhe aty, të koka marshit. Kjo është për gomat për të vendosur presionin, kjo është me electronic dampers sport comfort për amortizator. Ka edhe perde mrapa, që unë tash e mora vesh që e kishin si opsion këto sedia. E ka me perde elektrike mrapa që ngrihet të ulet. Si tapiseri, kjo është lëkur komplet. Ka pas si opsion, këto europianet paktën kanë pas shumë kështu edhe me 2 ngjyra lëkurën kështu, two-tone. Me baxhe lartë është. Normal timoni multifunksional me butona, dieta e punë. Klima automatike, që sedilet me ngroje që janë aty. Normal me 2 zona. Tash e shohim edhe mrapa, po isoj si para edhe këtu xhamat e dyrëve janë pa atë pjesën e hekurit, frameless. Ka hapësirë, po normal performance që ka, që është si kupe, është pak më ngushtë, si me thonë. Kjo është vetëm për 2 veta këtu, po edhe për hapësirën e kokës s'ka shumë vend. Është kjo me sedilje me ngroje edhe mrapa, edhe ka edhe këto kondicionerit, por nuk i ka individuale. Po mirë është, tash i bagazh ka hapësirë, është i thellë, nuk është keq. To zakonisht ndryshe për shembull nga A7-a, nuk i hapet komplet, hapet si bagazh normal, po mirë ka hapësirë. Tash i do marrim edhe për i xhiro, 20 shumë buton me fut Chelsea mrena si start stop, po shtyn Chelsea. Për mu është hera parë që po provoj kështu Passat CC, po këtë lloj platforme, këtë lloj kombinimi, këtë lloj shasie motori, normal e kam provu edhe në makina tjera, se është shumë e përhapme, komplet Volkswagen grupi, paka shumë e kanë përdorur për shumë vite, këtë lloj platforme. Është e rehatshme në ecje. Kjo është edhe me këto electronic dampers që ka shumë do bësh komfort e sport, që para e kanë shumë, është si opsion i rrallë.
Si motor pastaj është i fuqishëm 2000 naft, nuk lën balë, edhe ekonomik këgja. Eri për shembull që ka marrë këtë ka qenë ndërmjet A4-s, B8 edhe këtij Passatit CC, edhe ka vendosur për këtë, se A4 B8 që ka pas më pak opsione. Të dalim pak mi rrugë pak më të mirë pastaj, që ta shohim edhe në ecje se këtu rrugë lagje. Passat CC jam fakt për rival, mund ta fusim një grup me CLS-n, edhe me A7-ën ose BMW seri 6 Grand Coupe, po nuk është rival me ato, është shumë më i lirë. Kjo është A5, ndoshta A5 Sportback, afrohet pak si masi si për masa, kurse këto tjerat, edhe pse janë kupe me 4 dyrë, janë shumë më të shtrenjta CLS-ja ose A7-a ose seria 6 Grand Coupe, kështu që ka qenë pa shumë si me s'ka pas fort konkurrencë. Fillim në 2008 ka dalë për herë të parë edhe ka qenë i suksesshëm. Prap, jo sa Passati normal, po më i veçantë ka qenë, si makinë është e bukur. Pastaj u ndërprejm duke në 2017 e ndërprejm fare prodhimin edhe e zvendësuan në Volkswagen Artan. Edhe ai makinë e bukur është, po nuk para kom pa shumë, nuk besoj se ka qenë një sukses shumë i madh për Volkswagenin. Kështu në ecje është e rehatshme, timoni lehtë normalisht, nuk pretendohet se është një makinë super sportive, është makinë e përditshme, pak më e veçantë se Passati normal, do thonë më pak familjare, më e bukur, më shumë për çuna të ri, le të themi, se po pak kompromis te hapësira, në mrapa është vetëm për 2 veta. Tashi do gjejmë hapësirë edhe dhe mosim me GPS 0-100 për sa i kap. Ta ndalojmë tu se është i drejt. Ta shohim për sa do i kapë 0-100. Momenti i startit, kjo është disa ta herë që po e provoj, edhe vetë eri e provoj, po nuk po e startojmë dot tamam, i merr si ngadalë të xhirat të momenti i startit, se kjo duhet të jetë më e shpejtë se kaq për 0-100, se pasi niset, tërheq edhe ecën tamam, po për ta nis, po e nisim dot, se di si ta bëj, është disa ta herë që e provoj, e maj kështu me brake boost, me frena me gaz, ja kam fik edhe ESP-n, po prap ndoshta duhet mi bo në gjë me program që se dim ne. E shpejt është, për motor 2000 naft, po mund tjetë akoma dhe më shpejt, po të niset pak më mirë, se është i fuqishëm. Tani të bëjmë edhe pak ecje, ta shohim. Kami është DSG me 6 marshe, është e shpejt, se është me doppio fraksion, goxha e shpejt ndrimin e marshe. Përgjithsisht të modelet e para kanë pas edhe pak probleme zakonisht me kamion, nuk është aq e fortë sa automatikja tradicionale kështu normale. Po nga që është përdorur edhe shumë në shumë modelet, e kanë përmirësuar me kalimin e viteve, ka përmirësuar shumë Volkswagen. Kjo ka pas edhe kamion manual me 6 marshe. Madje për Amerikën e Veriut, versioni 3.6 VR6 ka qenë edhe i ofruar me kamio thjesht, kamio automat thjesht, pa jo DSG. Facelifti është bo në 2012 edhe Volkswagen e pa të heq dorë nga Passat CC edhe pa të qyt vetëm CC pastaj në vazhdim. Edhe versionet facelift, shumë bukura janë, shumë bukura, mund t'jetë nga modelet më të bukura të Volkswagenit. Këtë lloj makine, unë e kisha rekomandu goxha për çuna të ri, ose dikush do diçka pak më ndryshe ose më të madhe se Golfi, po nuk do e makinë që është pak kështu si boring në pamje standarde si që në botë gjitha, se Passati normal nuk është një bukuri e rrallë. Për dikoj që nuk e ka problem të sakrifikoje pak në hapësirë, është për të përfituar gjollë në bukuri, kjo është shumë zgjedhje e mirë, se t'i ofron gjitha edhe është ekonomike, si makinë nuk shpenzon shumë, motori 2 shnaf sidomos, motori fort,
Pastaj dikush që do diçka më sportive e mundshme për këtë model është për ta marrë 3.6 në vërë 6. Ai mund t'i marrësh edhe kështu 4x4 ato 4Motion. Po edhe kjo nuk është se nuk ecën, do thonë i kap mbi 200 km/h, mbi 220 madje ecën goxha, e shpejt është. Po çështë dikush do diçka më sportive për kthesa, sidomos është më mirë me mori makinë me diferencial mrapa se sa me diferencial para. Pastaj, se di, na BMW seria 3 ndoshta do ishte pak më sportive. Po prap kjo është kombinimi i mirë për edhe makinë bukur, edhe makinë ekonomike, edhe makinë e rehatshme për përditshmëri. Po dominojnë vetëm C-klasat dhe Benzat, kështu që është mirë kur shohim edhe makina të tjera si ky Passat CC-ja që i shtohen edhe që janë bukur si pamje, edhe ja vlejnë. Edhe i herë du ta falenderoj Erin që më dha mundësinë me i bë review makinës vet. Ju falenderoj gjithëve që më keni ndjek për gjatë vitit kaluar, edhe shpresoj të më ndiqni akoma edhe ta çojmë përpara e të bëjmë gjona më të bukura këtë vit. Ju uroj edhe herë gëzuar 2023-shën, inshallah vetë sa më mbarë gjithëve, inshallah me sa më shumë super mjete, edhe kalofshi sa më mirë, shifemi në videon e radhës.